Nga Abu Umayya al-Jumahi radhiyallahu anhu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna min ashrati as-sa'a an yultamas al-ilmu 'inda al-asaghir." Ka thënë prej shenjave të kiametit është që të kërkohet dituria të vegjëlit. Transmeton Abdullah ibn Mubarak në Az-Zuhd dhe Albani thotë se është sahih. E kanë pyetur Ibn Mubarakun cilët janë të vegjëlit. Ka thënë ata që flasin nga mendjet e tyre. Do me thënë nuk flasin me Kur'an dhe Sunet dhe me fjalë të dietarëve të mëdhenj. Ose ka thënë të vegjël janë njerëzit e bidateve dhe ëndjeve. Pra marrja e dijes dhe fetvave nga njerëzit e devijimit dhe ignorancës është shkak I madh për të rënë në fitnë dhe në shkatrim. Nga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu transmetohet se ka thënë: njerëzit vazhdojnë në mirësi përderisa e marrin dijen nga të mëdhenjt, e kur ta marrin nga të vegjëlit dhe të këqijt, do të shkatrohen. Prandaj, keni kujdes o robërt Allahut. Ruhuni prej atyre që ju japin përgjigje në çështjet e fesë, pa pasur mbështetje në fjalët e dietarëve të mëdhenj, të njohur dhe të dëshmuar për dituri dhe sunet. Merrni fetvat e dietarëve të mëdhenj dhe përpiquni të jeni të lidhur me ata.